Keni punon ndonjëherë një tuj? Asnjë. Keni marrë ndihmë sociale ndonjëherë? Po çan ndihmë marrë ndihmë sociale, po shmar pensionin që janë gjatë të 9 vjetë. Edhe nuk po pjeshin se ka janë. Ku banoni tani? Jo këtu, këtu, e ha këtu, e ki u e ku lumi. Me lumi, jeto. Ju marrë nuk për lehë. Jeto. Sa lekë kënë shpi tani? A jeni dakord me atë që thotë kryeministri që duhet izoloheni? Jeni dakord? Kryeministri sjelli fonde për fukarejt, rallë pak, pastaj izolohemi ne. Na se cilë paketa ushqimore. Do në thënë jeni dakord që ju në këmbim të paketave ushqimore të izolohen në shtëpi? Po, e qërë kaj? Qërë kaj me unë dua bukë? Me unë dua bukë? Po, e dua bukë? Dua bukë? A keni kontaktu me zyrtarët e bashkisë? Asnjë. Edi do të por Roma që po vdesin për bukë. Po na dhanë ushqime të hajmë fëmijët, ne do izolohemi në çoftë se nuk na keni kërku. Keni do dali. Keni kërku sot rimbursimin e qirave, sa të çata. Ne nuk kemi ne çata. Ne nuk ja, do më tjeri jashtë pronari, se po tjeri me të qirat. Kushta ka siguru qirat? Kushta ka siguru ambientin? Kushta? Ambientin me qirat, kushta ka siguru? Vete që ta prekullu. Asni? Asni! Asni! Po jetoj me 5 fëmije plus me parë. Kemi 2 muaj palar qirat, në ndiri boti për jashtë. A keni bërë analizat për Covidin? Ka analizat? Jo, jo, jo. Ska bërë njëri analizat? Jo, ka bërë analizat. Rive pregullumi sta pjeta asni njeri. A kemi asni buk, asni këtër buk nështë. Po qaj fit për buk, o kam qatë nga buk. Nuk kena buk qatë o anë. Ku do shkoni tani? Ja i në partjeri ma ditë sa për buk. Do ju sjenim sot polica. A keni të smur me grip në shpinë të unë? Jo, jo, jo. Jo, me shnet kena rinë. Jo, jo, jo. E të më shushlizituar. Grishu shlizituar. A të shushlizituar, asni. Të e Vitorio Arion Velia, kryptari pashkis. Ka e shpia, 20 minuta, ko filovi tuk e ku buk? Shpia. I se polizit, ala dhe ne i ku t'ja fëmijë, se po qa fëmija për t'alu. Ti ka buka shta buk. A i sot i zëllonik e shpia. Qa do t'ha nga lamaj? Ka lamaj dhe tonë. Asni nga punësit bashkis nuk jo ka kontaktu? Jo, asni! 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 Qa do bëjnë? Asni! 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 Na pa i të që të në qërim atje. Ne nuk ka pyet njeri se jemi rom. Ne nuk ka pyet njeri. Duam buk, duam!